Vendimi I qeverisë që sot kemi miratuar ka përcaktuar se nga data 1 tetor rritet me 10% masa e pagesës ndihmës ekonomike për të gjitha familjet të cilat janë përfituese pra nga programi asistencës sociale. Ashtu si kur se kemi bërë të ditur, duke filluar nga data 1 tetor, dyfishojmë masën e pagesës për ndihmën ekonomike për familjet të cilat kanë 2 fëmijë dhe janë pjesë pra e ndihmës ekonomike, gratë kryefamiliare, të cilët vlerësohet të jenë rreth 5.700 gra kryefamiliare me 2 fëmijë, të cilët do të përfitojnë pikërisht dyfishimin e pagesës ndihmës ekonomike. Për sa I përket familjeve të cilët janë përfituese në ndihmën ekonomike me 3 plus fëmijë, ne kemi bërë dyfishimin e masës ndihmës ekonomike duke filluar nga 1 janar I këtij viti. Nga ana tjetër, kemi vendosur të dyfishojmë gjithashtu pagesën e ndihmës ekonomike për të moshuarit, të cilët janë pa pension pleqëria apo pa pension social dhe janë pjesë e mbështetjes pra në përmjet skemës ndihmës ekonomike, të cilët janë plus 65 vjeç, janë më shumë se 5.300 të moshuar të cilët do të përfitojnë pra nga dyfishimi pagesës. Dua të ndalem pak në këtë mbështetje që qeveria po jep, për skemën ndihmës ekonomike për përfituesit e saj, janë mbi 64.000 familje që do të përfitojnë nga këto masa, është një mbështetje e qëndrueshme dhe afatgjatë, pra nuk është thjesht një mbështetje që jepet për një apo pak muaj, por vjen pra si një mbështetje e cila do të vijojë të jepet edhe në vijim. Nga ana tjetër, pas indeksimit me 7.5% që ne kemi bërë për programin e pagesave të mbështetjes për personat me aftësi të kufizuar, pra që janë pjesë e mbështetjes sonë dhe janë rreth 90.000 persona me aftësi të kufizuar të cilët tashmë I është indeksuar me 7.5% masa e mbështetjes, pra për përfitimin që ata marrin. Një tjetër vendim I rëndësishëm sot është marrë nga qeveria në lidhje me mbështetjen për energjinë elektrike, pra për kompensimin e masës ndihmës për energjinë elektrike, për personat me të cilët kanë status të aftësisë kufizuar, paraplegjik, tetraplegjik dhe të verbur, të cilve u rritet masa e mbështetjes pra për kompensimin për energjinë elektrike. Kjo masë mbështetje për personat me aftësi të kufizuar para dhe tetraplegjike që kanë që e kanë pra këtë masë mbështetje nga statusi dhe gjithashtu dhe për personat e verbër të kategorisë parë, kjo masë mbështetje shkon nga 2000 lekë të reja, që është aktualisht në 3000 lekë të reja, ndërsa për sa I përket personave të cilët kanë status të verbit të kategorisë dytë, nga 1400 lekë të reja që është sot shkon në 2400 lekë pra të reja për këtë mbështetje, pra nga kjo mbështetje përfitojnë më shumë se 12.000 persona të cilët pra përfitojnë nga statusi këtë mbështetje të qeverisë. Faleminderit. Kjo ishte. Po. Ekselasheu Euronews Albania, zonja Manastirliu, kam një pyetje, por nuk lidhet me profilin tuaj, por do dohet merë një qëndrim nga ana e qeverisë, si antare dhe kabinetit. Dy javë më parë, qeveria ndërmori një aksion të konfiskimit të kateve shtesë pa leje. Në dy javë janë bërë vetëm dy konfiskime. Çfarë po ndodh me këtë aksion? A është ndërprerë dhe nga ana tjetër, a ka një marrëveshje mes qeverisë dhe pronarëve të dy objekteve që janë sekuestruar? Faleminderit. Edhe pse nuk është pjesë e fushës time të përgjegjësisë, pa tjetër që do t'ju kthej një përgjigje. E para, duhet që të kuptojmë diçka që është shumë me rëndësi. Ne nuk kemi ndërhyrë dhe nuk do t'a bëjmë asnjëherë të ndërhyjmë në vendimet e organeve rizbetuese, organeve kompetente. Por nga ana tjetër, ky është një vendim I qeverisë, I cili ka për synim thelbësor pikërisht dekurajimin e ndërtimeve pa leje në Republikën e Shqipërisë. Faleminderit. Ka pyetje tjetër?